A kanë betur zyrtarisht edhe disa ditë vere, pak javë, që sësi vje vjeshta, mësa kam suar unë, edhe nga përvojat jetësore, por tashë tutje prej kur ka filluar dhe hard festi, lirisht mund të themi se në bazë verës vjen vera. Kjo është motoja e këti edicionit të Hard Festit, këti festivali të verës dhe të rrushit, që për mrekulli organizohet në Rahovec, në krye qytetin e kulturës e vreshtarisë po Republikën tonë. Në këtë festival të cilin Radio Televizioni 21 gjysësi e për cilë, një festival që sjell mjaft detaje të mrekullueshme që mund t'jeni edhe juve dëshmitar nëse e vizitoni, sjellim tani raportin në këtë lidhje drejt për drejt nga atje drejt për drejt është kolegu Abaz Krasniqi që do të na jep shumë më tepër detaje. Përshëndetje Abaz, po besoj se po dëgjohemi. Mbeso ne gjithmonë e themi kështu kur i kemi kolegët në terren lidhje drejt për drejta se lakmojmë temi atje, por në Rahovec, në festivalin Hard Fest, mbeso se mendoj me sinqeritetin më të madh, do doja të isha atje. Ne do rikë të presim, e di se shumë herë ja ku përmend që tereni është shumë ai mirë se ai vendi ku jeni ullur ju, por si do që tjetë, Hard Festi na ofron një knasi më të veçantë, pasi që edhe është si festivali veçantë, sidomos me këtë periudhën e ribrendimit të ti, me emrin e ri, edhe me organizatorët e ri, ku të gjithë qytetarët e Rahovecit janë duke dhe në kontributin e tyre në mënyrë vullnetare, në mënyrë që të prezentojnë qytetin e tyre dhe kulturën e tyre të kultivit vimit të rrushit dhe produkteve që vinë nga rrushi, nga ky fryt magjik, japin maksimumin dhe duke organizuar gjithçka, duke dhënë gjithçka nga vetja më të mirën prej tyre. Abaz, cilat janë detajet në këtë edicion, cilat janë risit që duhet përmendur? Kemi parë në promo edhe këtu në Radio Televizioni 21 që paralajmërohen artistë që vinë nga vende të ndryshme të botës, pasaj një fushatë e mrekullueshme marketingu e Hard Festit, duke paralajmëruar vizita të qytetarëve, jo vetëm nga gjithë Kosova, por shqiptar nga shtetet të ndryshme, madje edhe nga Evropa. Çfarë vrenti atje me qenë se tashmë ka nisur vetë se Hard Festi? Lorik, faktikisht ne jemi larguar nga Konaku, nga hapsira ku tashmë tradicionalisht është duke u mbajtur edicioni kësaj radhe i 16-të i Hard Festit, për shkak se mungon interneti, megjithatë ne jemi zhvendosur këtu në qytet, mirë po gjithandej vrehet që organizatorët janë kujdesur për promocion, për të informuar të gjithë ata të cilët janë të interesuar që të shkojnë në festival se ku mund të drejtohen dhe çfarë mund të gjejnë në këtë edicion të festivalit. Mirë po, për më shumë hollësi rreth këtij edicioni e kemi këtu me mua drejtorin e festivalit, zotëria Agron Sokoli. Agron, mirë se ju gjetëm dhe urime për fillimin e këtij edicioni të Hard Fest. Mirëserdhet, faleminderit që keni ardhur në Rahovec, si gjithmonë sponsori medial i ynë Radio Televizioni 21, domethënë na i plotëson të gjitha hapësirat mediale dhe falenderojmë publikisht. Loriku, i cili po na lakmon që jemi këtu, është shumë interesuar të di për rrisit e këtij edicionit dhe për me ja dëshmu se mbas verës vjen vera, sepse janë 20 ditë zyrtarisht të verës, por megjithatë është një verë tjetër e cila vjen pas verës. Po, është ashtu, në Lorikun vitin e kaluar e kam ftuar për kokrët qefit, ndërsa si vjet i thëmë Lorikut në bazë verës ki edhe një verë. Je i mirësarë në Rahovec gjithmonë, festivali ka sloganin si vjet në bazë verës vjen vera, është dhe me thënë slogani cili e jep, dhe me thënë përfundojnë vera dhe vazhdojnë pushimet dhe në bazë verës vjen edhe një verë që mund dhe me thënë një njeri të vazhdoj pushimin. Festivali Hard Fest 2017 vjen me shumë risi në infrastrukturë në gjitha, do me thënë, na i kemi shumë lehtë organizimin, do me thënë, në base e kemi frutin magjik, do me thënë, që na jep Kosovës edhe organizatorve që ta promovojmë komunën tonë të Rahovecit. Ajo që farë vrejta unë në këtë edicion sa po erda këtu ishte infrastruktura, jeni përkujdesur për parkingje, edhe për pjesën ku janë vendosur edhe venarët, edhe kafeterit e ndryshme të cilët do t'jenë prezent gjatë këti edicionit të Hard Festit. Sa ju ka marrë ku kjo dhe a jeni të knaqur me gjithë këtë pjesë të cilën besoj që shumë rëndësishme si për juve organizatorët edhe për pjesë marsit në festival? Na si organizatorë dhe me thënë kemi filluar përgaditje që nga janari,
por infrastrukturën e ka rregulluar Ministria e Bujqësisë në bashkëpunim me komunën e Rauvecit. Domethënë si vjet që na pasur shumë më lehtë, domethënë ti organizojmë standet për venar dhe kafeteri, domethënë infrastruktura është krejt ndryshe dhe çdo send shkon më bukur, si vjet edhe më lehtë për neve. Domethënë fazat e zhvillimit, domethënë organizimi i panajirit, të lojrave, domethënë terreni është shumë më i mirë dhe kemi shumë më shumë vende për parkingje. Unë e pash që nga fillimi që tashmë janë vendosur edhe para lajmërimit që është paranëmruar që festivali do të hapet në ora 3, në ora 12 vetëse të gjithë pjesëmarrësit ishin vendosur në përstande të tyre, një vullnet, një dëshirë shumë e madhe që gjithçka të shkojë mirë. Si e shihni ju si drejtor kontributin e pjesëmarrësve në këtë festival? Ky festival do të ishte i pamundur, domethënë pa qytetarët e komunës Rauvecit, të cilët e përkrahin pa kurfar rezerve, domethënë duke ja nisur nga këshilli organizativ. Domethënë panajirin që organizojnë vertarët dhe vreshtarët, që është festë e tyre, domethënë festë e vjeljes rrushit. Fillimi është shumë i mirë, shumë i mbar dhe presim që brenda me 7, 8, 9, 10 shtator Rauvec të jetë përplot. Domethënë sot është fillimi shumë i mirë. Ka aktivitete të ndryshme, shumë atraktive të cilat organizohen tradicionalisht, por ka edhe aktivitete të reja të cilat janë futur këtë vit në program. Do të na përmbledhësh disa prej këtyre aktiviteteve të cilat fillojnë nga sot deri në ditën e fundit të festivalit. Tash në këtë moment derisa jemi ne këtu, duhet agjenda për me. E di për mend. Domethënë në këtë moment derisa jemi ne këtu zhvillohet gara në shpejtësinë e vjeljes rrushit, që po mbetet shumë errak. Është shumë mirë, edhe unë kam dëshirë të gjithmonë të apërcjeli këtë aktivitet. Në basë asaj vazhdojmë me demonstrimin e pjekis rakis dhe këto janë aktivitetet cilët, domethënë hapja e panajirit, hapja art kampit, hapja kolonisë artistëve, domethënë gjithët kanë filluar më herët se si që kemi para parë na. Domethënë është krijuar një atmosferë impozante, domethënë veç po frimon festivali, e ka marrë në konak, domethënë atë çka ne e kemi pritur, po e ka tej kaluar parashikimin tonë, domethënë është një atmosferë shumë e mirë. Ndërsa nesër në mbrëmje, rreth kazanit është një aktivitet shumë interesant, domethënë do demonstrohet pjekja e rakizë, do të ketë muzikë rock unplugged, pa zërim, pa kurgjë, dhe muzikë të shoqërisë kulturo-artistike të Rauvecit, cilë do të bëjnë njësoj muzikë me instrumentet tradicionale, po pa zërim, domethënë rreth kazanit rakisë. Më pastaj vazhdojnë në hard camp. Besoj që një aktivitet i ri dhe më duket mjaft interesant. Në Hard Camp edhe këtë vit besoj që do të ketë aktivitete të ndryshme, do të jetë besoj edhe kolonia artistëve aty apo e keni zhvendosur diku tjetër? Kolonia artistëve është në Konak, është zhvendosur në Konak. Aktiviteti i ri, i cili është si vjet, domethënë është e kemi aktivitetin tradicional që ka interesim shumë të madh, po është në një format të ri, është garë mbarkombëtare, është gara në shtrydhjen e rrushit. Maratona në pije është si atraksion, jo maratonat që shorganizohen, po do tjetë një atraksion, garat maratona në pije dhe do të marrin pjesë vetëm personat në moshën mbi 23 vjeqare në mbi këqyrin e mjekut. Po nuk do të ketë asi, për shembull, me vazhdu maratona me dit, po do tjetë maratona si atraksion që njerëz me pas pak thyrje të aktiviteteve dhe kështu. Sendi ma si vjetë që është koncentruar, do me thënë, Hard Festi është promovimi i qytetit në turizëm. Do me dhenë promovimi i trashëgimisë kulturore cilën e kemi të shumë të në këtu. Do me dhenë edhe në promo, edhe tash e kemi guidën turistike në Rauvec e cilë kam e vizitu trashëgimin kulturore, venarit private të vogla, venarit e mdhaja, edhe në fund do të kenë shansin të shëtitë në një orë në për qytetin e Rauvecit dhe është aktivitetit cilën na gjithmonë e thirim hartur e karakteristike e ti është që e zhvillu dhe të me traktor. Edhe është shumë i lezetshëm dhe kanë edhe vitin e kaluar edhe këtë vit ka shumë të interesuar për këtë aktivitet. Agron, kemi edhe një sensacion. Këtë vit artistë të shumë të vendorë dhe ndërkombëtar. Me gjithat, janë disa prej tyre të cilat ju i keni shumë të veçantë. Po, do me thënë, ma e veçantja e këti festivali, do me thënë, është Nesër, është familja Shtavice, e cilë vjen nga Rauveci, janë ndërrokerët e parë në Rauvec, edhe janë tri gjenerate që do t'ypin në skenë, të cilët e kultivojnë ende sot e kësaj ditë e rokun. Më pastaj e kena rikëthyër, do me thënë, në koncertet live, grupin legendar, do me thënë, grupi 403. Ofkestra do të performojë Nesër, i kemi disa DJ,
Pastaj të shtunën është ajo që ka e konsiderojnë në më të veçantë në këti edicioni. Është ai fluksi që është tepër i madh, edhe harrova ta cek që hardkampi është 50% i rezervuar veç prej ndërkombëtarëve. Domethënë prej sodit deri në ditën e fundit është i rezervuar veç nga ndërkombëtarët. Domethënë sensacioni edhe ajo pika kulminante, të cilën na kemi punuar më shumë se 6 muaj është sjellë e vokalistit ish Rainbow dhe Deep Purple është Gerlin Turner i cili vjen. Me ato gjithashtu do të vjen edhe fituesi, kjo është ekskluzive për ju, edhe fituesi The Voice of Grecia, George Gakis, do të jetë mysafir special i Gerlin Turner. Gerlin Turner do të performoj domethënë të shtunën nga ora 22:30. Sa ka qenë e vështirë për të bindur ky emër i njohur i rockut botëror për më ardhë në Rahoves në Hardfest? Jo shumë e rëndë, do me thënë, festivali si festivali nuk ka ndonjë buxhet të lartë, do me thënë, në një anë ne kemi sakrifikuar disa sende, edhe falë që kemi stafin gjithë vullnetarë, dhe një pjesë shumica e tyre janë, do me thënë, shoqërisë civile, ne kemi arritur, do me thënë, ta bindim ato që të vijë në Kosovë, kanë zgjatur bisedime diku 6 muaj. Në momentin që ai ka vendosur të vinë Rahovec, do me thënë, i ka pa festivalin, do me thënë, qka u zhvillu ma herët, tek edhe benzi fretna. A ka pa reportajin të? Po e ka këqyrë, ja këmë dërgu linkun special, pa tjetër. Edhe në basës saj, do më dhëmë, jemi dakurduar që të performojnë Rahovec, edhe ka qenë knashtësi për neve, që kemi promovuar Republikën e Kosovës, do më dhëmë, ku në turet ati, Japoni, Amerikë, Gjermani, do më dhëmë, qëndronë edhe Republika e Kosovës, Rahovec edhe Hardfest. Unë e kam pa edhe në webfaqen e ti, në sajtin e ti zyrtar, ku në mesin e këtyre shteteve që përmende, shkruan edhe Rahovecit dhe njofton që koncerti është gratis dhe gjithçka tjetër, por unë do të ndalësha pakës edhe të numri i vizitorëve. Vitin e kaluar, keni thënë që keni pas rreth 32,000 dhe këtë vit prisni shumë më shumë se kaq. Cilat janë prishmërit e juve si organizator të Hardfestit? Më thënë, duhe pas parasysh që festivali si vjet është 4 ditë, edhe kjo hapja si vjet që të veç për rezulton rritje, dhe me thënë jemi dëshmitar bashkë, kemi qenë edhe vitin e kaluar edhe si vjet, dhe me thënë ka rritje, dhe me thënë me ditën e parë, me rezervimin e hardkampit, dhe me thënë me njerë ka rritje, dhe interesimi i rajonit, dhe me thënë në momentin që kemi publikuar që Gerlin Turner është në Rahovec, ka pasur interesim edhe nga Kroacia, edhe nga Serbia, nga Greqia, nga Bullgaria. Kemi informata që nga Greqia do të vinë, do të thënë, në mënyrë të organizuar me autobusa, për Shqipërinë mos flasim, do të thënë, Shqipëria është shumë e interesuar, shumë kanë kërkuar sa janë bileta dhe aty e masim na që atë natë do të kemi një fluks të madh të turistëve në Rahovec. Po, duke i falendëru shtetarët e Rahovecit, duke i falendëru institucionet e Rahovecit, e mas shumë të fitoj rasin të falendëroj policinë e Kosovës, e cilë edhe vitin e parë, edhe dytë, mbas ribrendimit, e krynë një punë madhështore për festivalin, dhe besoj që na do të përbalojmë këtë fluks. Është era parë që na logarisim që për natën e shtunës edhe të premtës të ketë në koncerte 15,000 dhe 20,000 njerës. Urojmë që tjetë ashtu sepse ja vlenë dhe nuk duhet t'i humbasim këta koncerte të mrekullueshme të cilat do të vinë në këtë edicion të Hardfestit. Agron, unë desha të ndalem pakës edhe të një pjesë tjetër që ju intereson. Besoj më së shumti atyre që miren me rush, me prodhimin e rushit, rakiz dhe verës. Ju gjatë gjithë kohës jemi këtu, keni lëvizur nga Prishtina në Rahovec, nga Rahovec në Prishtinë dhe besoj që keni takuar shumë vreshtar. Sa janë të kënaqur ata me rendimentet këtë vit, sa janë të kënaqur me përkrajen e institucioneve, cilat janë komentet të tyre në lidhje me këtë sezon të vjedhjes së rushit? Festivali, do të them vula e festivalit janë vreshtarët. Është festë e vjeljes së rushit, do të them, na e kemi përkrajen maksimalet nga vreshtarët. Rendimentet ka pësu si vjet disa të ka pas dreshurat edhe disa kushtet atmosferike që e kanë prish rushin, po ky rush i cili është tash është shumë kualitativ. Sa i përket përkrajes institucionale nuk e di sa e kanë, po dje kam lexuar domethënë në media që kanë domethënë një marrëveshje për pranimin e rushit. Rushi që e kanë provu edhe që kanë biseduar me vreshtarë është tepër kualitativ si vjet. Pavarësisht që ajo që më thanë mua që sasia është më vogël, por cilësia është shumë është cilësia e lartë si vjet. Cilësia shumë është e lartë e rushit. E mbas kësaj vere me vërtet po vi ka një verë mirë. Në basë kësaj vere, vjen Gerlin Turner në Rahovec. Lorik,
ne jemi të gatshëm për të përgjigjur edhe pyetjeve tua apo edhe me të siguruar një dhomë në hotel për më ardhmë, këto se di që të mbetet shumë rrallë. Patjetër ne besoj se gjithsesi do të jemi atje për të vizituar, mos sonte ose nesër të shtunën, po besoj duhet patjetër të jemi në atë koncert, s'bën ndryshe. Por kam një pyetje, është absolutisht. Është në bukur shumë, po flitet se në Rauvec nuk ka shumë punëtor për vjelje trushit. Janë të vërteta këto? Nuk e di sa Agroni është informuar për këtë, por kjo ka qenë një lajm i vitit të kaluar që vreshtarët janë ankuar se nuk kanë shumë punëtorë të cilët janë të gatshëm për me punu, pasi që kanë ofru deri diku rreth 20 euro për një punëtor për me vjel rrushin, por që e kanë pas problem për me gjetë. Loriku, të interesan, a është ky problem edhe këtë vit? Nuk e di sa je informuar. Nuk kam shumë informata për këtë pjesë, nuk mund të jap një përgjigje, nuk kam informata. Unë të garantoj që vitin e kaluar ka qenë ky problem, Lorik, po për këtë vit do të interesohemi dhe do t'ju informoj. Po besoj që jo, me gjitha të, sepse dihet në Rauvec, e thatë edhe ju, prodhohet një rrush kualitativ, edhe pa tjetër, në bas verës vjen vera. Faleminderit shumë për këtë lidhje drejt për drejt, për këtë bised. Problemi, po. Edhe një detaj, sepse... Po. Mund të më akuzojmë se ke thënë. Nuk është që nuk ka punëtor në Rauvec, mirë po, Rauveci ka shumë vreshta, është rajoni më i madh i vreshtave në Ballkan dhe si i tillë nuk mundet me banorët e vetë me i mbulu të gjithë punët, prandaj kërkojnë punëtor jashtë Rauvecit që duke se kanë vështirë t'i gjenë ata. Absolutisht, duhet thënë, një jetë si komuna me popullatën më punëtorë, kështu që të mos keq kuptohet kjo. Faleminderit shumë Abbas për këtë lidhje drejt për drejt për gjitha detajet për Hardfestin. Gjithsesi ato duhet i vërtetojmë vetë, të shkojmë atje. Faleminderit shumë. Shihemi në Hardfest. Mirë se vini.